Sindikata e punojësve të Universitetit Luigi Gurakuqi në Shkodër duket se ka vendosur bazat e bashkëpunimit me rektoratin e universitetit në lidhje me kërkesat e sindikatës për rritjen e pagave të pedagogëve. Por nga ana tjetër, kreu kësaj sindikate shprehet se protestat do të vijojnë por në mënyrë më të moderuar dhe në varësi të plotësimit të kërkesave dhe zbatimit të vendimit të qeverisë për rritjen e pagave me 7% nga qeveria dhe 8% nga fondi rektoratit. Është thirrë më në fund edhe profecia e sindikatës Shkodër, dhe janë vendos bazat për bashkëpunimin në të ardhmen, në mënyrë që të plotësohen kërkesat e sindikatës dhe të vijnë në zbatim edhe vendimet e Ministrisë së Arsimit dhe të Këshillit të Ministrave. Edhe pse të gjithë janë dakord për të protestuar deri në plotësimin e kërkesave, duket se pedagogët e universiteteve në rrethe janë të ndarë mbi mënyrën e protestës. Propozuar që të vazhdohet procesi mësimor, por duke kriju data të përbashkëta për me bë protestën, për me zhvillu protestën në orare të ndryshme gjatë ditës ose një herë në 2-3 ditë. Unë kam qenë kundër që të shkohet në ngrejvurje të së kështu dhe kam vendosur një metodologji ndryshe për me drejtu protestën këtu në Shkodër dhe besoj se do të jetë suksesshme. Sindikata e punojësve të Universitetit në Shkodër paralajmëron që edhe pas plotësimit të kërkesave që janë kompetence e rektoratit të universitetit, protestat do të vijojnë ndaj Ministrisë së Arsimit për kërkesat që duhet të plotësohen prej saj. Tjera do vazhdoj me protestu kundër Ministrisë së Arsimit, s'kam se protestoj kundër strukturave drejtuese. Momentin që strukturat drejtuese nërmarin hapat e nevojshëm si të gjithë universitetet tjera, atëherë automatikisht ne do të vazhdojmë të protestojmë kundër ndryshimeve ligjore që i përkasin pastaj Ministrisë së Arsimit dhe universitetet.